Ju njohim tani më gjerësisht. Finiqi dhe Delvina u përballën edhe këtë sezon veror me zjarret për masave të mëdha, ku situata më problematike u shënua në territorin e bashkisë Finiq. Pas një betejë disa orëshe me flakë, të vatrat që rrezikuan fshatra dhe banesa u vënë në kontroll fal operacionit të koordinuar të forcave zjarfikse, policisë së shtetit, forcave të armatosura, mbrojtjes civile dhe ndërhyrjes nga ajri me 3 helikopter. Janë rikthyer zjarret përvoluese në jug të vendit, duke e kthyer fillimin e muajit gusht në një betejë të vështirë me flakët. Një rajon i gjerë nga fshatrat e bashkisë Finiq si Kostari, Mesopotami e Matomara, deri në hyrje të bashkisë Delvin në fshatin Vllahat u përfshin nga vatra të mëdha zjarri. Banorët përjetuan orë të vështira dhe të mbushura me ankth. Në momentet e para, shumë prej tyre u përpoqën të mbronin vetë banesat dhe pronat deri në mbërritjen e forcave zjarfikse nga Finiqi, Delvina, Saranda, Konispoli, si dhe të strukturave të mbrojtjes civile, policisë së shtetit dhe forcave të armatosura. Në disa momente, sidomos në territorin e bashkisë Finiq, flakët rrezikuan të dilnin jashtë kontrollit dhe tu afroheshin banesave. Situata u përballua fal në koordinimit të gjitha strukturave të angazhuara në terren. Vendimtare në izolimin e zjarrit ishte ndërhyrja nga ajri. 3 helikopter punuan pa ndërprerje në kushte të vështira, mes temperaturave të larta dhe terrenit të thyer, duke bërë të mundur frenimin e përhapjes së flakëve drejt zonave të banuara. Pas një operacioni që zgjati për orë të tëra, zjarret u vënë në kontroll. Dita e sotme është paraqitur e qetë, ndërsa situata po monitorohet nga strukturat përgjegjëse, siç konfirmon edhe nënprefekti i Sarandës, Kristaq Kiço. Janë dëme në Pemtari, në Ullinj, të cilat kuptohet që bashkia do organizoj verifikimin në vend edhe do shikojmë se sa është dëmi konkret. Zjarri në fakt me qenë se ishte i për masave të mëdha dhe duke i në momentet e para i pa përballueshëm, është futur edhe në fshatin e Kostarit, por kuptohet edhe me ndërhyrjen e forcave të rendit që duhet i falenderojmë, është bërë edhe evakuimi i banorëve me qëllim që mos të kemi problematika të humbjes së jetës dhe në fakt nuk kemi pasur dëme edhe në banesa. Ka pasur dëme të vogla, është futur deri në oboret e shtëpive, por me dëmet të vogla të cilat kuptohet do mundohemi tani në ditët në vazhdim t'i rikuperojmë. Me qenë se më jepni rastin të bëj një apel për banorët që ditët në vijim do jenë shumë të vështira, edhe lajmërimet edhe nga meteorologjia janë për një kujdes të shtuar për shkak të temperaturave të larta dhe të errave të cilat do frynë gjatë gjithë këtyre ditëve. Duhet treguar një kujdes maksimal që njerëzit të shmangin në mënyrë të prerë vendosjen dhe përdorimin e vendosjen e zjarrit në kudo në çfarë do lloj ambienti. Ajo që duhet theksuar dhe e kemi diskutuar edhe dje me gjithë strukturat është problematika që krijojnë linjat e tensionit, me qenë se linjat janë për një periudhë dekadash që nuk është bërë rekonstruksion i atyre, por edhe zjarret e vitit të kaluar kanë dëmtuar linjat, izolatorët, dhe gjitha këto shkaktojnë në shumicën e rasteve me diskutimet që kemi pasur edhe me kryetarët e bashkive janë shkaktuar nga linjat elektrike. Zjarret e ditëve të para të gushtit në Finiq dhe Delvin janë një tjetër kujtesë për rrezikun që sjell çdo pakujdesi gjatë sezonit të verës. Autoritetet u bëjnë thirrje qytetarëve të respektojnë masat e sigurisë, të shmangin çdo veprim që mund të shkaktojë zjarr dhe të bashkëpunojnë me strukturat në terren për mbrojtjen e jetës, pronës dhe pasurisë natyrore.